Tirana është qyteti ku individet arrin të kursejnë dhe të kjenë më shumë pasurit të vendosur si depozita në për bankat e nivelit të dytë në vënd. Revista ekonomike monitor ka përpunuar të dënat e bankës e Shqipëris të depozituar si pas qarqeve në raport me popullësin të publikuar nga instat. Të dënat e kursimeve janë të disponueshme për Tiranën, Durësin, Vlorën, Elbasanin, Firin, korçën, Shkodrën dhe Leshën. Individet në kryqytet kanë gjithsej në banka në lek e në valut rreth 319 miljard lek si pas të dhënave të Bankës e Shqipëris, ose 67% të totalit të depozituar që ka kryë qyteti. Me një popullësi prej 862.000 banorësh, gjdo banorë ka një kursin në banka prej 370.000 legësh. Gjithashtu, Tirana është edhe qyteti që ka nivelin më të lartë të të ardhorave për frim në vënd, si pas instat, me 679.000 lek në vit. Në vënd të dytë për nga kursimet për frim me 361.000 lek po thuaj se sa kryë qyteti është vlora, qyteti që ka lidhe me emigracionin, por është dhe baze trafiqeve të jashlishme një pjeset të ardoreve të së cilës depozitohen si kursime. Të tretët në rënditje janë banorët të dursit, ku një rol të rëndësishën luan emigracioni. Qytetare dursak kanë rrët 260.000 lek të depozitave për frim. Të katërtit janë korqaret me 222.000 lek për frim, dhe në vend të pest Elbasani me 193.000 lek. Vitet e fundi depozitat e individeve janë ullër për shkak të normave të pafavorshme të interesit. Në krasime në nëntorin e viti 2011, kursimet me afat të rezidentëve kanë rënd me 94 miljard lek ose gati 690 milion euro. Pavarësi shërënjes, Shqipëria vion të jetë një ndërvëndet në zhvillim me niveli më të lartë të kursimeve në raport me prodhimin e brëndshën bruto, ku gjysma në kursimeve janë në monel të përbashkët. Për nga nivelli depozitave me 67%, Shqipëria e afroët dhe vëndëve të zhvilluar të Europës përëndimore, ku për shëmbëllë Italia e Franca, kanë të reguës mi 70 dhe 80%. Gregët jam më kursimtar me rreth 93% të depozitave, dërsa Kosova ka nivelli më të ullët të depozitave me 32%.